Jo më frikë e gjop që në kontrollin e parë, projekt ligje për inspektimin e bizneseve do të shvesh subjektet nga vizitat e papritura dhe me ndëshkime, por nëse i përsërisin shkelet e rregullave, emra do të regjistrohen në një dokument të vetëm. Do të sigurohet aksesi i shpejtë në një informacion mbi të gjithë historikun e inspektimeve të subjektit. Do të krijohet një regjistër unik kombëtar për dënimet administrative vendosura dhe për të gjitha aktivitetet e regjistruara ekonomike. Fakti që do të futen në një listë zezë këto, le të themi, institucione ose këto biznese, normalisht që pritet të sjellë një impakt në sensin që ato do të jenë më të kujdesshme, ato do të respektojnë më mirë rregulloret, respektiv, domethënë sipas industrisë që ato operojnë. Pra ajo vulë e kësaj listë të zezë të ketë domethënë në aktivitetin e tyre, pra t'ia rrezikojë sado pak aktivitetin, jo në sensin e keq, por normalisht ky riskim i aktivitetit të tyre do të ishte një mbrojtje për të gjithë konsumatorët, midis apo çfarëdo që do të ishte ose do të ishte rregullore. Për të mos arritur në këtë fazë, inspektoriatet do njoftojnë 10 ditë para se grupet e terrenit të paraqiten pranë bizneseve, ndërsa pritet të reduktohen kontrollet nga 40% në 20%. Kjo përgatitje mos të interpretohet si fshehja e disa rregullorëve apo proceseve që ata nuk e kryejnë ndoshta konform rregullorëve. Po nga ana tjetër dhe mund të ketë një përgatitje dokumentacioni nevojshëm, mund të jenë larg le të themi pikës së kontrollit. Për të ulur abuzimet, por edhe për të rritur transparencën, projekt ligji sqaron se një mundësi ankimimi pranë një komisioni të kualifikuar do t'u jepet sipërmarrësve. Procesi dhe sistemi duhet të jetë mbi të gjitha i drejtë, pra nga të dyja perspektivat, dokumentimi i qartë i procesit dhe fakti që ky biznes vërtet kishte kohën, njohurin që do të kryej kontrolli, të gjitha rregullorët janë të qarta për ta se çfarë duhet bëjnë dhe ata prapë kanë zgjedhur që mos të bëjnë. Ky do të ishte domthonë nëse procesi është dokumentuar, çdo kërkesë domthonë për apelim nga ana e biznesit do të ishte jo me vend. Po dhe nga ana tjetër, në rastin kur ajo është me vend, procesi duhet të jetë sa më thjeshtë dhe transparent nga ana e shtetit që vërtet ky zë domthonë që bizneset po ngrinë të kishte mundësinë të dëgjohej. Për të realizuar këto funksione, propozimi parashikon nevojën shtesë për 60 punonjësish, për të cilët nuk llogariten efekte financiare. Projektligji për inspektimet e bizneseve erdhi fill pas deklaratës së kryeministrit Rama për një lehtësim të kontrolleve ndaj këtyre subjekteve.